Shqiptarët kanë jetëgjatësi 1.5 vite më të ulët se sa mesatarja e Bashkimit Evropian, por një herazi vendi ynë renditet më mirë se e gjithë Europa juglindore, sipas të dhënave aktuale të Eurostat. Të dhënat për vitin 2022 tregojnë se jetëgjatësia në Shqipëri arriti 79.1 vjeç, vlerë kjo më e lartë se në periudhën e pandemisë së COVID-19. Për gratë jetëgjatësia ishte 80.9 vjet dhe për burrat 77.4 vjet. Sa i takon vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ishte 80.6 vjet në vitin 2022 dhe 81.3 vjet në vitin 2019. Jetëgjatësinë më të lartë në lindje e kanë zviceranët, pasuar nga Spanja, Suedia dhe Luksemburgu, ndërsa më e ulët është në Bullgari. Në Shqipëri, jetëgjatësia është përmirësuar ndjeshëm që nga mesi i shekullit kaluar deri më tani. Shqiptarët e viteve 1950 jetonin mesatarisht 54.4 vite, sipas të dhënave zyrtare të Instat, ndërsa nga ajo kohë deri në vitin 2022, jetëgjatësia u rrit me 45%. Të dhënat historike mbi jetëgjatësi në 70 vitet e fundit tregojnë se përmirësimi më i madh ndodhi në dy dekadat, 1950-1970, ku ky tregues u rrit me 33%. Nga 54.4 vjeç në 1950-ën, jetëgjatësia mesatare në vitin 1970 arriti në 72.3 vite, që nga ajo kohë treguesi i jetëgjatësisë në vendin tonë është rritur me ritme të ulta.